Nëse e ke nënën gjallë, ngritu dhe puthe në balë, se ndoshta një ditë këtë e dëshiron për kot kur ajo të mungon. E pyetën një nën se cilin fëmijë e do më shumë. Ajo u përgjigj me zemër të pastër duke thënë, e dua të voglin derisa të rritet, e dua atë që është i sëmur derisa të shërohet, e dua atë që është larg derisa të kthehet, i dua të gjithë derisa të kem jetë. Dhurata më e çmuar, më e begatë dhe më e madhe në jetën e kësaj bote është pikërisht nëna. Nëna që vendin e saj nuk mund ta zaventojë askush, nëna që është krijuar